Po, ju dëgjojmë. Pra, po flisja për zotin Belind Këlliçi, që të gjithë e menduam si pasues të zotit Berisha sa ko i besoj të garoj për Tiranën në 14 maj. Më pas zotin Bardhi, por prekosht tashmë në skenë është faqur edhe Bia. Argita Maltezi gjithnjë më e pranishme edhe në aktivitete publike, edhe në proteste dhe në ditëlindjen e Partisë Demokratike, edhe në kuvendin e PD-s në fillim të dhjetorit. Mund presim të një surprizë në këtë aspekt dhe ju do ta vlerësonit këtë përfshirje të saj dhe publikisht tashmë? Në opinionin tim, ndoshta kundër nga një pjesë e opinionit, Argita Berisha duhet futet në politik, vetëm ka një pikpyetje shumë të madhe kjo dhe ka një kthesë shumë të madhe në argument që ajo duhet të ndjekë të gjitha halkat dhe garat që nga grup seksionet dhe deri nëse ajo ka synim për të qenë kryetare. Çdo mbështetje, injektim apo suport nga vetë Sali Berisha apo rreth i ngushtit tim që Argita Berisha të bëhet kryetare e Partisë Demokratike, siç është bërë Luzim Basha, nuk vlen dhe do kthej Partinë Demokratike në një rreth tjetër vicioz. Ndërsa lidhur me Belind Këlliçin apo dhe Gazmet Bardhin, por edhe të rinj të tjerë në Partinë Demokratike si Ina Zhupa apo dhe të tjerë aty që ndoshta tani s'po vinë ndërmend, duhet pa tjetër që t'jenë ata iniciator të një lëvizje në Partinë Demokratike që të quhet reformatim dhe realisht të rithemelimi i saj. Dhe çfarë do të thotë kjo? Që të bëhet Partinë Demokratike me garë, me demokraci dhe me votë. Institucioni i votës është ajo që do rregulloj Partinë Demokratike. Aty ka humbur institucioni i votës. Dhe nëse aspiron doktor Ali Mehmeti, fjala vjen, Belind Këlliçi, apo dhe Gazmet Bardhi, dhe Ina Zhupa, ata në radhë të parë njerë duhet të garantojnë institucionin e votës. Në Partinë Demokratike ka vite që nuk votohet, prandaj partia është katëndisur në këtë situatë që sot. Ka vite që nuk votohet, zoti Berisha, o votë besua vetëm dy javë më parë, kështu që votë është edhe ajo? Votë besimin e zoti Berisha ne nuk e vëmë asnjëherë në dyshim, po sa herë garoj zoti Berisha dhe të votë besohet, Sali Berisha do votoj. Madje, jo vetëm zoti Berisha, po edhe Luzim Basha sa herë votë besoj, kandidonte e tjere tjere zgjidhe për sëri a i, kur mbështetet nga zoti Berisha. Por unë do të thosha e theksoj dhe njërë këtë, si nga Argita Berisha, që nuk e heq njëri do të drejtën që të garoj, dhe unë jam i bindu që do bënde më shumë vlerë një garë reale e zonjës Argita Maltezi, se sa një injektim, një veprim si ai i Luzim Bashës për të katapultuar në krye të Partisë Demokratike, që nuk do të ishte bënde asasaj dhe veçanërisht Partisë Demokratike. Në Partinë Demokratike ka nevojë për një lëvizje të të rinjve me metodat të reja dhe jo të të vjetërve me metodat e vjetra. Ata të vjetërit do dalin pension dhe ky është problemi numër 1 i asaj partie sot. Aty mungojnë të rinj. Ajo partia u themelua nga të rinj, por sot ata të rinj janë të plagur dhe nuk e kuptojnë që atë që bën ata duhet ta bëjnë të tjerë aty në Partinë Demokratike. E po duket se karriera e pushtetit vështirë se mund të heqësh dorë prej saj. Megjithatë, zoti Shafuku, çfarë do duhet të presim në ditët në vijim dhe pse zoti Berisha është shprehur mos ju referoni si ditët në vijim, por referojuni në këtë proces në vijim, sepse duket sikur ne në fakt një lloj skenari e kemi të qartë, paktën edhe nga ajo që ka ndodhur javët e fundit. Ju si i keni pritshmëritë së pari për të enten kur është njoftuar dhe protesta e radhës, por më pas edhe përpara gjykatës së lartë 27 dhjetor, kur vendoset për drejtimin e partisë. Është apo jo një protest për Sali Berishën, sepse koincidencë, datat nuk mund të jenë. Është një flakë aq e dobët, aq e vagët, aq e pa dritë ajo që kërkon zoti Berisha të reklamoj në publik, sa nuk ka për të ndodhur asgjë. Protesta mund të zhvillohet, Partia Demokratike ka bërë protesta dhe gjigante dhe s'ka ndodhur asgjë. Ndërsa sot ne shikojmë që Partia Demokratike, Sali Berisha, grupi parlamentar nuk ka mbështetje në masën e njerëzve. Dhe kur nuk ka mbështetje në masën e njerëzve, si duhet ndryshoj situata politike në Shqipëri? Nuk ka sens kjo. Të gjithë ne besoj mendojmë që bashkimi i çështjes penale të zotit Berisha me çështjen që ka aktualisht Partia Demokratike është ajo që po e vdes të parti dhe po e shkatron të parti. Ata nuk e kuptojnë. Tani nuk është faji askujt që ata nuk e kuptojnë dhe vazhdojnë me tjetër metodë. Partia Demokratike me të vërtet duhet të rinisë një proces tjetër që nga ajo fjala rithemelimi tani merr edhe një ka dhe inflacion tani se u quajnë në rithemelim 3 herë dhe asë njerë nuk u 3 vjetë dhe nuk u rithemelua. Kështu që nuk presë që ditën e jetët ketë në i surprizë asë nga pjesa e majorancës, pra ata do të votojnë
lejen, do t'i japin okej spagut për masat e arrestit që kërkon, por nuk parashikoj dhe në një diçka të re të jashtëzakonshme nga protesta apo nga ajo që do bëj Partia Demokratike dhe ata mbështetës që janë pranë saj. Dakord, zotin Berisha e kemi parë tashmë ka bërë edhe të qartë vetë që nuk kanë ndërmend të tërhiqet, ju thatë më parë që të vjetrit do duhet të dalin në pension, por duke e njohur dhe duke komentuar për gati 30 vite përmendët ju pak më parë si gazetar, mendoni zoti Isha Foku se ky është momenti që Sali Berisha të bëjë një hap pas për të ruajtur karrierën e tij dhe përfshirjen e tij në politik prej 30 vitesh apo qoftë edhe moralisht? Nëse po, kuj do t'ja besoj partin dhe këtu i rikthehem përsëri pyetje së mos i përmes se duket që kjo është ajo që zoti Berisha e mban më fort. Bardhit, Maltezit apo edhe atyre të rinjve që ju përmendët pak më parë, por përsëri duke menduar me garë? I kanë të gjitha koleksion gazetat kur gazetat në Shqipëri që në ato iket e Sali Berishës kanë vetëm një fjalë titull, është rrallë, iku. Në gazetën ku ajo në 97-ën iku, në disa gazeta në 2001-shin që humbi zgjedhjet Partia Demokratike iku, në dorëheqjen e 2013-s se kanë gazetën Tema vetëm një fjalë iku dhe Sali Berisha nuk ka ikur. Dhe unë nuk e mendoj që Sali Berisha do iki. Do të thonë, nuk ikën se asani, nuk ikën. Do të thonë dhe ai ka thënë vetë nuk ikën, do rri në shtëpi, arrest shtëpie, do dalë në balkon, do bëj protestë. Mbani mend se do dalë në balkon, do organizoj miting aty në balkoni. Aty do të bëj. I ka shkuar në 2013-ën kur ka dhënë dorëheqjen, i kanë shkuar mbështetësit poshtë shtëpisë dhe i ka përshëndetur nga balkoni. Kaq që mbaj mend. Jo, tani ka një situatë komplet tjetër, sa ajo ishte Sweet Harmony, po unë po them sot në vitin 2023, ai ka për të organizuar protesta, por mbështetja nuk është e tillë që të entuziazmohet populli. Dhe populli tani befas të shkojë atje dhe të nuk është kjo. Un nuk futem të ata që gëzohen. Sali Berisha ka një bilanc i jashtëzakonshëm këto 33 vjet. Ai ka ditur të futet në politikë si askush tjetër, ka një bilanc si thash, jo thjesht se ka qenë 2 herë president dhe 2 herë kryeminist. Është i pari dhe i vetmi politikan i pritur shtëpi bardhë me çmërni të veçantë. Është i pari politikani që çështjen e Kosovës e ka trajtuar në shpinën e bardhë, në zyrën e vale me presidentin e Republikës. Dhe atë rrugën e komit që ne sot e bëjmë për 3 orë deri në Prishtinë, ajo është vepre e Sali Berishës apo antarësimi NATO. Po si ka mundësi që nuk po del nga politika zoti Isha Foku, se ju e ka shumë bukur, ka hyrë si rrall kush në politikë, si nuk po del? Ai nuk diti të dilë nga politika sepse do ishte i nderuar, edhe pse kishte shumë gabime, sepse viti 97 është një gungë e madhe, jo vetëm për Sali Berishën, por edhe për gjithë popullin ton dhe nuk është një gumë që iqet me një të prerë brisku. Kështu që ai duhet të dinte të ikte dhe jo thjesht të jetë të dorëheqje, po duke e dhënë dorëheqje dhe duke mos sigur, ai sot është fatkeqësi dhe kjo nuk është në të mirë as të politikës shqiptare. Pse e them këtë, Denisa? Sepse 6 kryeministra në historinë e këtij shteti, Denisa, kanë provuar prangat në historinë e Shqipërisë. Është i mallkim të jesh politikan në Shqipëri dhe ti jesh edhe kryeministër. E ka thënë atë Zef Plumbi, në Shqipëri është mallkim politikani, një këmë e kanë varr, një këmë e kanë i qeli. Kështu që edhe kjo e Sali Berishës nuk duhet të entuziazmoj dhe kundështarët politik të Partisë Socialiste, sepse në qëllë se futet Berisha sot në burg, nuk është çudi që nesër do futen ata. Kështu që nuk është një gjë e mirë, është e mallkuar politika shqiptare. Këta 6 kryeministra që themun kanë qenë personalitetet të jashtëzakonshme, nuk po marrim më vetëm Adil Çaçani që i takon dhe regjimit komunist që u arrestua, apo Fatostano, apo Wilson Ameti, po them fjala vjen një Ibrahim Biçaku, kryeminist i fundit i luftës së dytë botërore, i cili u arrestua, u dënua me vdekje, u bë 25 vjet burg, bëri 17 vjet burg dhe vdiq pastrusi i banjove të qytetit të Elbasanit. Ai kupton se çfarë kemi ne në eksperiencën e kryeministrave tanë, kështu që zoti Berisha pikërisht për këtë arsye duhet ta mbyllte me nder dhe ikte dhe kishte një bilanc që ishte futur në histori me të vërtet me element shumë pozitiv si askush tjetër dhe do thoshin që kjo ishte epoka e Sali Berishës. Nësa sot a mund të themi ne që kjo është epoka e Sali Berishës, qoftë ai arrestohet, qoftë ai, sepse edhe vetë ai mosha e tij shumë e madhe, 80 vjeç, 80 vjeç. Tani nuk mund të themi ne që hajde tani mblidhemi, votojmë e ardhme e jonës e Sali Berishës. Do të thotë shfrytëzoj zoti Berisha pastaj për kapital politik. Edhe arrestimin, qoftë arrest shtëpie apo qoftë një mas tjetër shtrënguese, këtë mbetet për ta parë, e sigurtësh që vitin e mbyllim përsëri me Partinë Demokratike në qendër të politikës së Tiranës. Zoti Isha Foku, ju falenderoj shumë, ishte kënaqësi që ishit me ne dhe shpresoj të ritakohemi përsëri.
Faleminderit për ftesën juaj. Ditën e mbar.